Fatbart Kadile dhe Edit Hargji janë kandidatët zyrtar për kryetar të partiz demokratike për zgjedhjet e 13 qershorit, kur antarësia e pëdës do të zgjedh personin që do drejtoj këtë parti në 4 vitet e ardshme. Kadile janë tari kryesi së partiz demokratike, ta se do të garoj për këtë pozicion për të ringritur të djathën shqiptare. Vi në këtë garë për të shërbyrë partiz demokratike dhe jo për të shërbyrë nga partiz demokratike, vi në këtë garë për të dëndë një kontribut tjetër, si që kam dëndë kontribute në 30 vjetë, nuk kam trastuar kur partin demokratike dhe nuk do të trastoj kur, nuk kam trastuar askën në partin demokratike dhe nuk do të trastoj kur. Nuk do të trastoj as një nga demokratët as në këtë proces, duke të shuar deri në fund për pjekjen, për të arri ngritur partin demokratike, për të bërë të pastër, të hapur, të bashkuar dhe fituset ndërsa ishtë antarja e kshilit komtar Edit Hargji, e cila vje në këtë garë si emër i dalë nga grupimi për pëdën, i formuar pas humbjes së zgjedeve të 25 prilit, kërkoj që gara të jetë e barabart për të gjithë kandidatët. Dirit tani nuk është një gara t'il, shpresojmë shumë që partia demokratike të rikëthehet në ato vlera që ka pasur në vlera të konkurencës barabart dhe të transparencës në të një të në ko. Ky është një moment, mjaft afti vështirë për Shqiprin, vjen me një herë në humbjes së zgjedhjeve të 25 prillit dhe mendoj që ajo që farë ne ofrojmë si grup, ajo që farë ofrojë unë si kandidate për kretarit Partisë demokratike është një reformimi theli Partisë demokratike në bidealet e vitit 1990-1991. Një tjetër kandidatit cili e pritet të dal nga grupimi për pëdën është edhe i pse në lezit ish kretari pëdës së kuksit. Kretari aktual, Lulzim Basha, gjithashtu pjesë e gares, Enda nuk e ka dorëzuar formularin e kandidimit, teksa 22 maji është dita e fundit për të dorëzuar dokumentacionin.